Përshëndetje të dashur nxënës. Sot së bashku në Lëndën Njeriu dhe Natyra do të realizojmë një sinë mësimore, burimet e dritës dhe temperatura. Çfarë po shohim në këtë fotografi? Po besoj që ju tashmë po e vëreni qartë se çfarë ka në këtë fotografi. Është diçka që ne e shohim thuajse çdo ditë. Varësisht se çfarë moti kemi. Atëherë, në këtë fotografi, ne po shohim diellin. Po, për çfarë na nevojitet neve dielli? Mendojni pak se çfarë marrim ne nga dielli. Pra, dielli na jep neve dritë dhe nxehtësi. Këto janë gjërat kryesore që ne marrim nga dielli. Burim i dritës është gjithçka që krijon ose që jep dritë. Në fotografi janë të paraqitura disa burime të dritës. Le t'i emërtojmë ato së bashku. Burim drite po shohim që është poçi elektrik. Burim drite kemi qiriun. Pastaj, burim tjetër i dritës është dielli. Burim i dritës është edhe llamba elektrike. Burim tjetër është shkrepësja. Gjithashtu, burim i dritës është edhe zjarri. Secilën prej këtyre burimeve ju i keni hasur gjatë jetës së përditshme. Por ne kemi burime të ndryshme të dritës. Në fotografi, ju po shihni diellin dhe qiriun. Le të vërejmë se ku është dallimi ndërmjet këtyre burimeve të dritës. Dielli po vërejmë që është burim natyror i dritës, ndërsa qiriu është burim artificial i dritës. Në këtë rast, burim natyror i dritës është ai burim i cili është i krijuar nga natyra, kurse burim artificial i dritës është ai burim i dritës që është i krijuar nga njeriu. Ne kemi disa burime natyrore të dritës. Ju po shihni tashmë disa prej tyre. Burim natyror i dritës është dielli. Burim natyror i dritës është hëna, e cila dritën na jep gjatë natës. Po ashtu, burim natyror i dritës është edhe janë, në fakt edhe yjet, të cilat ne i shohim gjatë natës. Burim tjetër natyror i dritës është edhe vetëtima. Burim natyror të dritës kemi edhe kometën. Po ashtu, burim natyror i dritës është edhe xixëllonia. Pra ne përmendëm disa burime natyrore të dritës. Po ashtu, kemi edhe disa burime artificiale të dritës. Atër, ju tashmë po vëreni disa prej tyre. Por le t'i emërtojmë se cilat janë ato. Burim artificial i dritës është llamba me vajguri. Burim tjetër artificial i dritës është zjarri. Shkrepësja gjithashtu është burim artificial i dritës. Kemi poçin elektrik. Dhe qiriu është burim artificial i dritës. Pra, të gjitha këto janë gjëra të cilat ne i hasim në përditshmëri dhe i shfrytëzojmë për nevoja tona. Shumë prej burimeve të dritës, përveç dritës, lirojnë edhe nxehtësi. Pra, ju në fotografi po shihni diellin.
E përmendëm edhe më herët që nga dielli përveç dritës ne marrim edhe nxehtësi. Në këtë fotografi ju po shihni zjarrin. Pra zjarri gjatë ndezjes na jep dritën, por liron edhe më shumë nxehtësi. Në këtë fotografi ju po shihni një llamp elektrike. Po përveç dritës, llampa elektrike çfarë na jep tjetër? Nëse ne afrojmë dorën te llampa elektrike ose te llampa me vajguri, do të vërejmë që përqojnë edhe nxehtësi përveç dritës. Nxënës së dashur, pra sot mësuam për burimet e dritës dhe temperaturën. Deri në orën tjetër, miropafshim.